Ndërkohë, para se të fillojmë edhe të provojmë moshimin, për shikuesit me siguri edhe ju interesan, për shembull, pastor në fenë që praktikoj unë, kemi edhe ditë agjërimi, kemi ditë tjera të cilat i bëjmë kryesisht para festave të tilla, kur i falenderojmë Zotit për të mirat që kemi. A ka diçka të tillë në komunitetin e protestantëve? Agjërimi është pjesë e besimit protestant, por nuk është e specifikume në një kohë të caktume gjatë vitit. Okay. Ka grupe të krishtera që jashtë protestantëve që e praktikojnë agjerimin para krishtlindjes ose edhe para festës Pashkës. Ne si protestant agjerimin e praktikojmë në mënyrë personale, individuale. Se cili person, kur ka një nevoj për më undje, në momentin që ndihet pak më larg nga Zoti dhe don me i përkushtu një kohë të veçantë me ofër Perëndis, merr një kohë agjërimi, por është krejt personale e individuale. Në kohë festash, ne nuk agjërojmë. Ne festojmë sepse arsyeja pse festojmë është vetë Krishti, për shkak të Krishti është mesin ton, edhe ne festojmë për me falendëru për shpëtimin dhe misionin që ka pasur. Patjetër. Ndërkohë lirisht mund të fillojmë të ha mëshimin sepse edhe me siguri është filluar të ftohet. Fillimisht faleminderit shumë që më keni prit. Faleminderit juve që keni ardhur. Faleminderit shumë, uroj shumë të keni shëndet. Gëzuar. Do doja shumë të dija nas po ashtu lirisht mundeni me fillu edhe ne mund të fillojmë provoj mëshimin, por kjo pjesa e përmend dhe agjërimin edhe me siguri ju lënë përshtypje, a e bëni si kur na, a e keni, e ndaleni të gjitha ushqimet, apo keni kufizime tjera? Jo, me pa tjetër, agjërimi në kontekstin e krishter nuk bëhet me pa tjetër me kufizimin e gjitha ushqimeve ose pijeve. Por është, si thash, nga çështë individuale edhe personi, e vendos vetë çka don me heq. Qoftë një lloj ushqimi, lloj pije, tani ka forma të ndryshme sesi, por nuk është e lidhur me heqjen dorë nga çdo ushqim ose nga çdo pije për një pjesë caktuar të ditës. Kështu që kjo është. Ndërkohë Albon, neve për shembull na zgjas festa shkojmë urojmë të e përmende biskocat që i dërgoni. A ka ndonjë traditë që duhet vizitoni gjatë ditës, pas drekës, familjen, të shkëmbeni urimet e juaja? Po, mund tjetë, për shembull mund të shkojmë te familja ime dhe mund të shkojmë atje për darkën ose. Nga një herë ndodhë që blidhemi krejt bashkë edhe festojmë bashkë. Edhe atëherë kur mblidhemi bashkë, tryeza është më e gjerë, sepse secili sjell disa ushqime të vetat edhe është më shumë. Por, mund të shkojmë të familjet, mund të shkojmë të besimtarët, ose besimtarët të krishterë protestantë që janë këtu në Ferizaj, ose ata mund vinë të ne. Ndodhë që shpesh herë me datën 25, mblidhemi gjithë kisha jonë, edhe mund të hajmë një drejkë të përbashkët, edhe aty tani shkëmbejmë njëri tjetri dhurata, edhe thjeshtë ndajmë ushqimet e përbashkëta, e kalojmë kohë lojra të ndryshme që organizojmë për atë ditë. Kjo është me datën 25, ditën tjetër, natës së krishtlindjes.